Femra ideale, një femër e thjesht, thjesht më konë femrore, qaq. Vetë besimin këto e kanë shumë të lartë, në dallim me tjera. Përshëndetje. Përshëndetje. Se jena, jeni mirë? Mirë, faleminderit, ti? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? I Kumanovës. Kumanovës. Pse je sonte në Ferizaj? Po jam sonte në Ferizaj se këtu shumë ka, ma shumë këtu ka qarkullim, shumë këtu ka sene me thonë neja, kje se sha me bo, kam këtu ma shumë shoqni. E, këtu është jeta shumë më e gjallë se sa atje në Kumanovë. Do me thonë ti jeton në Kumanovë dhe ki shoqni në Pak Kosovë. jam prej një fshatit Kumanovës, Fshatit Kumanovës. Cili fshat? Vaksincë. A pi përshëndet gjithë fshatarët. A, po, Vaksincë, vaksincalit e din. Në rregull. Çka punon, me çka merresh në Kumanovë? Unë nuk punoj në Kumanovë, unë jam në Zvicër, A je në Zvicër? Po, punoj jam në industrinë e ushqimit, punoj në restorant, jam shef i pizzave. Shef pizzave. Po. Qysh bëhet një picë edhe a i bojna në Kosovë pizza të mirë? Po, këshirum, tash pe thama mos s'pe krasoj me vetën. Këtu pizzat më të mira që i kom hongër janë të Proper Pizza dhe esencat e pizza janë shumë ka sene, shumë shka mirën parasysh, shumë. S'munësh me thonë veç brumja, veç e pjekme, veç sosja, jo, se krejt në detaje janë të vogla, ama kur t'i bëjsh këto detajet krejt të vogla bashk, kjo bëhet shumë e madhe dhe krejt që aty shifet shija, edhe pizza sa më e thjeshtë që t'jetë, sa më të mirë e ka shijen. A po më tregon ti mu se shqiptarët, realisht edhe unë e kam këtë problem, ndoshta nuk e dim saktësisht. Pizza a do të me qenë e trosh apo e hollë? E hollë. E hollë. Pse? Original prej Italie është pizza Sa ma të e holla, hollë i kje prej Napolit pizzat i bojnë të holla, do me thonë origjinën e ka pizza që është e hollë mu bo pizza. Pizza e hollë. Pizza e hollë. Në rregull. Ti lën pizza, ta lën punën, djali i ri. Po më intereson femrat shqiptare si vlerëson. Femrat shqiptare këto e kanë shumë, e kanë në dallim me tjerat këto me vetë besimin e kanë shumë të lartë. Vetë besimin këto e kanë shumë të lartë. Në dallim me tjerat. Po të them këto se kanë shumë vetë besim kur ti folsh. Sikur që thojnë në fjalës anglisht, confidence. They are very confident. Do më thonë ti, po të pengon ty, paraqet kjo problem për ty? Jo. Duke u bazu në atë që Fakt, pe thu, jo se- dallim me femrat, për shembull, qoftë polake, qoftë zvicrane, qoftë çka do. Qysh? Si? E, kur po komunikon me tu. Po. Po e ke më të lehtë ndoshta me ato zvicranet? Në varet prej situatës, se këto vajza shqiptare nuk e kanë shumë qef mi fol një personi që nuk e njohin, a nëse njoftohen nëpërmjet najkujna, më mirë e kanë. Kanë më lehtë tani më Po, a qasje. këto të huj, ata nuk e kanë problem nëse i folin njonit pa hujt, apo nëse dalin për herë të parë që aty s'e sheh e shoh. Që to a dallimi? Okej, femra ideale për ty nëse nuk je në lidhje apo diçka. Jo, nuk jam një, po femra ideale, një femër e thjesht, thjesht më konë femrore. Qaq? Vetëm më konë femrore. Okej. Okej, Irfan Jashar, Irfan Pik Jashari një Instagramin. Në rregull. Irfan, faleminderit shumë, kënaqësi të përshëndes të gjitha. Kënaqësi edhe për mua, ju përshëndes. Sa më mirë në Ferizaj. Faleminderit, gjithashtu.